Ndërkohë, për të ndalur tek një tjetër zhvillim, ka nisur seanca për vlerësimin e masave të sigurisë për 24 persona që u arrestuan lidhur me operacionin kura në pranga mes të tjerve edhe oficer policie për trafikim të qenieve njerëzore. Është në komunikim të drejtë për drejtë me mua në këtë moment e kolegu Sokol Dema. Sokol, përshëndes. Po Alda, përshëndetje. Në fakt, prej orës 10 në gjykatën e posaçme ka nisur pra seanca për sa i përket rivlerësimit të masave të sigurisë për 24 personat, të cilët janë arrestuar pra 2 ditë më parë në kuadër të operacionit All In, pra në lidhje me trafikimin dhe ndihmën e paligjshme të kalimit firit për një numër të konsiderueshëm të emigrantëve, kryesisht nga Bangladeshi. Sigurisht që në mesin e të arrestuarve, përveç 4 efektivëve të policisë, të cilët pra janë në pranga, raportohet se kemi të bëjmë edhe me biznesmen dhe person, 2 shtetas të huaj, një italian dhe një kamerunas, të cilat po mësohen në këto momente në gjykatën e posaçme me masën e sigurisë. Me sa duket ka patur një koordinim pra nga ana e të gjithë këtyre personazheve që i kanë qenë pjesë e grupit të strukturuar kriminal, të cilët kanë patur detyrat të ndara për të bërë të mundur trafikimin e personave kryesisht nga Bangladeshi me qëllim dërgimin e tyre në vendet e Bashkimit Evropian. Ka patur hapje pra të kontratave fiktive të punës, po ashtu edhe në tentativë për t'i regjistruar, pra dhe për ndërhyrë edhe në gjendjen civile, dhe që sigurisht tashmë në duart e SPAK ka një numër të konsiderueshëm të provave, të cilat janë administruar dhe po përballen pra edhe në gjykat të gjithë personat që tashmë janë të arrestuar. Në këtë operacion, sigurisht që ka patur pra ndihmë edhe nga ana efektivëve të policisë, të cilët tashmë janë në prangat e policisë dhe që sigurisht hetimi ka nisur rreth 1 vit më parë nga ana e SPAK dhe autoriteteve të tjera, të cilat kanë bërë të mundur në një farë forme kopësitjen e plotë të gjitha detajeve të kësaj ngjarje, pra dhe të gjitha mënyra se si është bërë mundur transportimi kryesisht i këtyre emigrantëve nga Bangladeshi, por jo vetëm. Ka patjetër prova të cilat janë siguruar nga ana hetuese, përfshirë këtu edhe përgjimet ambientale, kanë vërtetuar pra zhvillimin e veprës penale, çfarë sigurisht nuk kanë munguar edhe pamjet filmike, të cilat janë marrë edhe në afërsitë aeroportit të Rinasit, si gjë që sigurisht ka çuar deri në kopësitjen e plot të dosjes në fjalë. Seanca pritet të zgjas për shkak të numrit të lartë pra të personave që po mësohen me rivlerësimin e masës së sigurisë, janë 24 në total dhe nuk pritet në fakt që të mbarojë shumë shpejt. Nga ana tjetër, duket se gjyqtari është Flora Hajredinaj, ndërsa akuza pra SPAK është përfaqësuar nga ana e prokurores Elida Kaçkini. E qartë, edhe diçka tjetër, Sokol, sot është një ditë e veçantë për ty, nuk mund ta mbyllim këtë lidhje pa të dhënë edhe urimet më të mira për ditëlindje. Faleminderit që raporton gjithmonë me ne, të paqim këtu sa më gjatë sepse kemi nevojë për ty. Urojmë vite të lumtura, të shëndetshme mbi gjitha dhe çfarë të dojë zemra ty. Ky urim vjen nga i gjithë stafi i nga redaksia e Report Televizion. Shumë faleminderit gjithëve. Faleminderit Alda. Faleminderit Sokol, mirë mbyllim këtu edhe komunikimin e drejt, për të ecur më tej me të tjera informacione. Operacioni Katerlesi në